Opozita ka nevojë që të plasmoj, të qartësoj atë që është pikë spari filozofia e vetë politike. Nuk është një fjalë e madhe, sesa disa gjëra, disa elementë referencë të vegjël të cilët përcaktojnë çfarë do të thotë kjo filozofi. E para, do duhet të mbaj të forta ato që janë raportet me perëndimin. E gjithë ky tallaz po quaj me fjalë shumë të varfra çfarë ka ndodhur në këto 2 vite, ka ndodhur pikërisht për atë se çfarë ndodhi këtu e 2 vite më parë, domethënë me dezinjimin e Zotit Berisha si non grata, që nuk ishte vetëm kjo në fakt, sesa ruajtja apo konservimi i raporteve speciale që Partia Demokratike ka pasur dhe duhet ketë dhe do t'i ketë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E dyta është po të formësohet si një forcë e djathtë, qendrës djathtë, me ide, me vlera, të cilat nuk do duhet të jenë thjesht dhe vetëm të shkruar në statutin e saj 33 vjeçar tashmë, por që realisht do duhet të marrin jetë në veprimtarinë e përditshme dhe në aksionin politik të Partisë Demokratike.